Por unë mendoj që i kam dhënë shumë energji skuadrës me energjinë time që unë shfaqja gjatë gjithë kohës, sepse e dija që ishte një ndeshje që donte shumë energji, donte shumë ritëm dhe donte shumë përqendrim. Edhe duke mendoj që duke qenë unë gjatë gjithë kohës në tensione, duke u folur gjatë gjithë kohës, duke mbajtur në përqendruar, mendoj që i ka qenë diçka e mirë, jo diçka e keqe, kështu që uroj që të ketë bërë mirë për ndeshjen e sotme. Gjithsesi u mor një 3 pikë që mendoj vlen një sezon i tëri, sepse mendoj që skuadra sot ka shfaqur gjithçka, karakter, cilësi, cilitet, ritëm. Kështu që unë mendoj që ka bërë një ndeshje, ka zhvilluar një ndeshje mjaft të bukur dhe e ka merituar që ta fitoj. Kundër Dugaxhinit jeni të bindur në fitore. Ne do të hyjmë të bëjmë lojën tonë, ne kemi skemi tjetër rezultat përveç se fitores, ne do të mundohemi të marrim një 3 pikë tjetër, kështu që po nëse ne do të kishim dështuar sot, ne nuk do të shkonim aty të motivuar për të marrë një 3 pikë. Kjo ka qenë ideja e kësaj ndeshje, kështu që na duhet ky 3 pikë për të qenë akoma dhe më të motivuar për në ndeshjen e radhës me Dugaxhinin. Do mundohemi të rikuperojmë çunat fizikisht sepse normalisht kanë shpenzuar jashtëzakonisht shumë dhe fundi i kampionatit pa diskutim. Do të mundohemi që të edhe nga ana psikologjike sepse është shumë e rëndësishme ndeshja e fundit dhe pa diskutim gjithë secili duhet jetë 100% të vetin. Na del për detyrë kësaj jave të kjo ndeshje kaloj, shkojnë në histori. Ndeshja e radhës është një finale që ne duhet ta fitojmë me të gjitha mënyrat sepse është ajo që do na mbajë në Superligë. Patjetër që zot jemi të kënaqur se po marr parasysh objektivat ku luhet derbi i qytetit. Ekipi duhet ndryshe të luajë me shumë shpirt luftarak, me shumë zemër. Ndoshta pak edhe fati, jo me gjetë arsyen të fati, se ne kishim nga 2 metra nuk dham gol, pranuam gol. Në fillon në ndeshja e dytë kapëm shtyllën, pranuam golin e dytë. Edhe goli i jonë erë shumë vonë, ku nuk ishte edhe kohë pas ati golit. Thjesht kur u bë diferenca e madhe me vendin e parë, disi ekipi moralisht karar, ndosha, po është edhe fajem që nuk arrita të motivoj ekipin asë sa duhet, por në derbi duhet luhet shumë me zemër, shumë me shpirt. Dy qendrorësit tonë sot nuk e kishin shpirtin luftarak, nuk po them nuk e kishin ditën, se kam pas gjërat mira, mirë po ku duhet të vendos guximi, atë nuk e kishim dhe dështuam në disa momente, po pa marrë parasysh, unë mendoj që kjo një lojë mirë, një lojë me shumë ndërprerje, me shumë zhagitje, por gjithsesi secili bën metodën e vet për të arritur deri tek objektivi. Ne nuk arritëm sa deri tek objektivi jonë, më vjen keq shumë, por kjo është.